Këshilli Komunali i Komunës së Gostivarit në seancën e fundit me shumicë prej 17 votash miratoi propozim buxhetin për vitin 2016, i projektuar rreth 18 milion euro. Para këshilltarëve, buxheti i propozuar u sqarua nga përfaqësuesja e sektorit për çështje financiare në Komunën e Gostivarit, Shyre Telezi, e cila theksoi se buxheti bazë i Komunës së Gostivarit kap 38.02% nga buxheti i përgjithshëm. Sa i përket veprimtarisë së komunës, u miratua edhe propozim konkluzioni për miratimin e masterplanit të sistemit për furnizim me ujë të pishëm. Drejtori i ndërmarrjes publike komunale Komunalec me Medali Xhaferi vuri në dukje që aktivitetet e projektit do të rezultojnë për të pasur sistem të përmirësuar të ujit përmes krijimit të infrastrukturës së nevojshme. Po ashtu cilësi të përmirësuar të furnizimit me ujë të pishëm, kushte të përmirësuara për përdorim efikas të resurseve ujore, zhvillim të planit kryesor për ujë të pishëm, por edhe para kushte të zgjeruara për përmirësime të arshme të vazhdueshme të sistemit. Që të arrijen këto qëllime, aktivitetet e projektit janë ndarë në dy komponenta, siç janë punimet urgjente dhe formimi i planit kryesor për ujë të pishëm. Aktivitetet përfshin ndërtimin e gypave ndërlidhëse në drejtim të sistemit për trajtim të ujit të pishëm, po ashtu janë përgatitur planet për zgjidhjen e problemeve për furnizim ujit të fshatrave Forin dhe Çegrantha Xhaferi, i cili po ashtu nënvizoi që me investimin zviceran me vlerë prej 2.7 milion franga, u arrit të sigurohet master plani dhe të bëhet i mundur ndërtimi i rezervuarit të ri të ujit. Këshilltarët aprovuan edhe programet nga sfera e arsimit, kulturës, lëmines, sportit, në sferën e mbrojtjes sociale dhe mbrojtjes së fëmijëve, programin për shëndetin publik, fushën e mbrojtjes dhe shpëtimit nga fatkeqësitë natyrore në territorin e komunës së Gostivarit, si dhe propozim programën për aktivitetet e komunës së Gostivarit në lëmine mundësive të barabarta ndërmjet grave dhe burrave për vitin 2016.